Ne shohim të domosdoshëm respektimi plot i legjislacionit të hijit që është hapi parë në çdo nivel, çoft niveli politik dhe niveli institucional të arsimit. Prioritet dytë e kemi që arsimit të vërtet në funksion të zhvillimit të vendit, në gjitha sfera të zhvillimit të vendit, dhe një rëndësi të jashtëzakonshëm do t'i kushtoj cilësisë arsimit dhe kontrollës së cilësisë. Janë elemente që ne do t'i bashkëndisëm dhe do t'i çojmë përpara. Këto duhet të jenë ato kemi pikat përgjithshme të prioriteteve tona. Janë bërë shumë mira edhe punë tjera në vitet të mëhershme për arsimin edhe në periudhën që ju e keni menaxhuar arsimin dhe jemi të vetëdijshëm për suksesin që kemi arritur. Megjithatë, po ashtu jemi shumë të vetëdijshëm që ka edhe një mal problemesh, të cilat kërkojnë zgjidhje, të cilat duhet të jenë më ndryshe sa që kanë qenë. Ne jemi të vetëdijshëm për rolin dhe përgjegjësinë që jemi të marrë. Falenderojmë edhe stafin e juaj që ka bënë kontribut të jashtëzakonshëm që arsimit fillon të merr një rrugë të mbarë. Ne do të vazhdojmë punën që ju e keni bërë deri tani. Sukseset që kanë ekzistu të vazhdojmë, problemet që ekzistojnë të gjejmë zgjidhje që arsimi në Kosovë të merr një rrugë çfarë i duhet dhe ndihmon. Dhe sot kur po e dërzoj detyrën, po deklaroj se cilësia akoma është e ulët dhe nuk është në nivelin e dëshiruar. Pra keni një rast rall ku një ministër bëhet i sinqert dhe thotë po e dërzon detyrën në një situatë ku cilësia në arsim është e ulët. Akoma vazhdon të jetë e ulët. Por këto 3 vite e kemi ndalë rënimin e sistemit arsimor dhe kemi filluar me stabilizu sistemin arsimor. Jemi largë atë saj që fare ku do t'jemi, po procesi ka fillu dhe unë jam shumë optimist që jemi njësi ri dhe qeveria re do të mund të apërmisojnë gjenë në arsim që është gjëja më e shajtë pas pavarësisë Kosovës.